Zbardhen dëshmit kyqe që ndimuan hetuesit për të hedhur dritë mbi bivrasin e punëtorit të kondicionerve Indri Qelaj, brenda vilës luksoze të bujarkusit në zemër të dhiranas, njëz 24 si elë të plota dëshmit e dy punëtorve, të cilët akuzojnë direkt Griseldo Kusin, si autorin e ekzekutimit të 26 vjeqarit. Si pas të yre gjithë shkandodhi në pak minuta, pasi Griseldo Kusi i kërkojë logarit punëtorit, se përse po e hapte vrimë në murin e tualetit të katit të partë të objektit, dhe ku do qon të qonë shkarkimin e kondicionerve. Për arsye sigurie, emrat e punëtorve nuk bëhen të ditur, mi që dhe ato ja që deklarojnë. Në katin e partë të vides, hyri Griseldo Eldo Kusi të cilin shkurt e thërrasin Eldo. Me di unë, ajo është djali i pronarit të objektit Bujar Kusi. Eldo vinte disa herë në ditë dhe kontrolon të punimet. A i i vetëm dhe në momentin që nga përshëndeti, dhe gjoj një zhurëm trapani me të cilin pëpunon të njëri nga punëtorët e kondicionerve në njën nga toaletet e katit të parë i cili ishte rreth 2 apo 3 metër larg vendit ku unë me shokët e mi po punoja. Eldo lëvizi nervozuar dhe shkoi drejt vendit ku dëgjoi zhurma dhe tha: "Po këtu ç'bëhet?" Ai filloi të bërtiste punëtorit me zë të lartë: "Çfarë po bën? Përse e hap ato vrim aty? Dhe ku do të çosh shkarkimin e kondicionerëve?" Punëtori tha: "Nuk di diun se ku do të jetë shkarkimi." Griseldo më pas i tha: "Kurse di ti, nga ta diun?" Në këtë moment, a inëzori armën nga brezi, tip pistolet dhe i bështetjë në kokë punëtorit të kondicionerve dhe e qëlloj. Griseldo mori në gëzhojë e ndu ljargua. Të njëta drethana ka shpjegur edhe punëtori dytë lidhur ma të se qëfar ndodhi brenda vilës, pas krimit a i tha se u ljargua i friksuar në drejtim të banesës së ti. Griseldo do juri brenda tualetit ku po punoj dhe në këtë moment e dhe gjova të i bërtiste punëtorit të kondicionerve me zëtë lartë me fjalët qëfar po bënë. Filmë pasu dhe gjua një krismë arme. Mbaj men që Griseldo u largua me nëzitim dhe në dorë mbante një qantë me zingjirë me njërë të zezë. Unë i friksuar u largova për në banesën tima. Lidur me këtë njarje, gjukata e tiranës saktoj paraditën e së masën e sigurisë arrest me burg për bujarkusin, pronarin e vilës, nda i të cilit rëndon akuza e veprimeve që pengojnë zbardhjën e së vërtetës. i dy vëlezërve të shumë kërkuar i tha gjukatës se nuk ndodhe në objekt kur ndodhi krimi por kur ndëriti më aty mësoj se dikush tjetër, ishte konfliktuar me punëtorin, a i tha se dy tjemët me sa kishte djeni, ndodheshi në plash me shoqet e tyre. Gjukata rea gjithashtu në burge Ferdinand Bakalin, personin që kishte kontraktuar punëtorët për logaritë të kusit, si dhe të dyshuarin Ali Edmond Sula. Për punëtorin Luan Qaka u caktua masa e arestit në shtëpi. Të shtunë me masën e siguris u njo edhe Lorenz Veliaj, një i kërkuar për disa vepra penale nga policia, të cilit Vëlezrit Albano e Griseldo Kusi i kishin kërkuar të merte përsi për, si për krimi në këmbim të parave dhe duke i premtuar se hesapet me e drejtësin do t'jam bjullin ata. Duj Vëlezrit Kusi e mra shumë të njohur për drejtësin shqiptare, pasi edhe më herët janë përfshirë në krimet të rënda, vjojnë të jenë në arati.